ka pas marë të repere, po atë periud, kur Ina ka debutu, nuk është që ka pas repere femna në skenë. Se kjo zgjedhje më ardhë me repri? Kom fillu me këndu është e vërtet, edhe si kënd... Dhe më thonë, kur kom kënu në fillim, nuk u konë që është konë që s'm ka ecë konga ose na i sen, po thjesht kom dish me eksperimentu. Mas këndimit kom dish me eksperimentu kështu me rap, edhe... Okej, ka pas reperka ma herët, po thjesht nuk ka pas reperka profesionale, dhe më thonë me label, me gjitha ato sendet, edhe nuk kom hisi me konë konkurencë me njerës tjerë. Kur kom hi vetë, s'kom pas kur farë konkurencë. Edhe ki hi me s'ka konkurencë, fakt. Po, kom hi me s'ka konkurencë, është e vërtet. E kemi pas si zgjedhje me po s'ka konkurencë, po nuk e kemi mendu për shembull që ka me u bo qatë shumë e madhe që ka me hi konkurenca, po kupton? Dhe më thonë e kemi parashiku që s'ka me pas konkurencë. Okej, hini konkurenca, hini ato rivalitetet, ajo periuda e disave, ko gjatë shumë të nërta mes femnave që s'kishim po ma herët, i thë e vetës mami, si ku janë ajo periudë ndoshta? Periuda mamit është konë, nuk e di është konë si keshë kuptim, se mami është konë prej t'i shka tjetër. Edhe kur u bo e madhe që më thrasin mami, mandeta është okej, që shdojnë këta. Edhe më ka pëlqy dhe mu si jamër.